Bharat eyetas. Emajib sungab guria. E capuna charcuna dreliva de sai. Beta sclavia chukur sidel ngabesa. Me andia ri lidur na sinjira de kirasi sasai te prokoshma. Duke ju bindur urdrave të ngjyrave të saj fort të egra me symbyllur përshkoj birinte të saj pusterët e humbur në hijet që lëshon pareshtur me ngazëllim ngazëllimtar des e ringjallëm në çdo frymarrje çastet e hares kalimtare vese të thella përzien me peshën dërmuese të pikëllimit rilind në çdo kthes me rjeta në çdo mundim dëshmitare gojkyçur e kaosit që zien për brenda me gjithatë në këtë valle pa fund vërshon një shkëlqim shpresë një premtim drite për të dhimbjes sepse edhe në natën pus dhe erët agimi prap e gjej rrugën e vetë. Incantato dalla bellezza, sedotto dai suoi inganni, sono il suo schiavo più devoto, prigioniero della sua grazia effimera. Soggiogato dai suoi colori più seducenti, mi perdo ciecamente nel suo labirinto oscuro, morendo e rinascendo ad ogni respiro, smarrito tra le ombre che proietta. Momenti di gioia fugaci e intensi si intrecciano con il peso incessante del dolore. Attraverso ogni svolta rinasco ancora un testimone silenzioso del caos interiore. Eppure, in questa danza infinita rimane un barlume di speranza. Una promessa di luce oltre il dolore, perché anche nella notte più profonda l'alba troverà il suo cammino.